Mbi 200 alpinistë nga Shqipëria, Kosova, Malizi dhe Maqedonia Veriut, si dhe miq, u ngjitën në majën e Munellës në Puk për të përkujtuar specialistin e turizmit dhe mikun e tyre Ndoc Mulej. Alesa ishte pikërisht në vendin ku Mulej u rrezua së bashku me tre kolegët e tjerë. Miqti kanë vendosur edhe një plakat në ndërim të tij, ndërsa si dëshmi e aksidentit janë ende aty kapuçi dhe doreza që kishte natën e aksidentit. Tu jemi rënë majës së Munellës, ku kjo aktivitet i kushtohet të ndjerit Ndoc Mulej. Dhe si që kemi quajtur ne bjeshkatarët, ambasadorit të maleve. I përjeqëm qoftë kujtimi Ndocit. Qëria bjeshkatarët është rikë për ndjerë të ambasadorit të altëve shqiptare Ndoc Mulej. Vlerësim për përpjekjet e Ndocit, për atë që çfarë ai ka bërë për shënimin e shtigjeve në male dhe për njerëzve që të cilëve ai ka shoqëruar me aq dashuri në male. Kishim nderin, marrim pjesë ta arrisim vlerën e këtij evenimenti i cili u ka dedikuar alpinistit të njohur Ndoc Mulej, i cili me plot merit e mban ju kushtoj epiteti i si ambasadori Alpeve. I lëshyti u lënduar rënd nga aksidenti, por kishte fatin e mirë që shpëtoi, gjithsesi ai shprehet se ende sot është i tronditur. Në fakt, aksidenti ka qenë vërtet një traumë shumë e madhe për mua, që por që me fatin e madh, domethënë arrita të shpëtoi pa probleme ndaj dhe kjo më bëri që pasioni për malet dhe për natyrën të vazhdoje dhe normalisht që njeriu nga këto sfida do të mësoje shumë gabime, do të jesh më i kujdesshëm, pra mali kur nuk duhet nënversuar në asnjë situatë. Ndoc Mulej ishte specialisti i turizmit i cili ka shënjuar shtigjet e të gjitha zonave turistike në veri të vendit duke ndihmuar mira turist në rrugëtimet e tyre, si dhe duke promovuar turizmin në veri. Edhe në ditën e fundit të jetës së tij, ai ishte duke realizuar një reportazh për promovimin e Pukës turistike, teksa mbrëmjen e 30 vjetorit kur po kthehej nga Maja Munellës, një stuhi dëbore edhe ere i shkaktoi aksidentin e rënd, ku ai vetë ndroi jetë, ndërsa tre të tjerë mbetën të plagosur.